Kjo është mbledhja ime e fundit si antar i Këshillit të Ministrave. Ka qenë një privilegj që të shërbej qeverisë time, kryeministit tim edhe vendit tim. Javën tjetër, të mërkurën tjetër, do të paraqis dorëheqjen, por kam sot një lajm fakt më të rëndësishëm se sa kjo. Lajmi i rëndësishëm është se sot pas një negociate dyvjeçare, një negociate e cila filloi javën time të parë në detyrë si ministër mirëqenies sociale dhe rinisë, ne filluam negociatat e marrëveshjes pensioneve me Kanadan. Ka qenë një marrëveshje shumë e rëndësishme, një negociat shumë e fortë e cila zgjati 2 vjet me raunde negociatash në Shqipëri dhe në Kanada për përfitimet e pensioneve për 20.000 shqiptar, 20.000 qytetar të Republikës së Shqipërisë që jetojnë dhe punojnë në Kanada. Ndaj dhe më vjen mirë që në këtë mbledhje të fundit timen si antar i Këshillit të Ministrave të kemi mundësi të japim një lajm të mirë për 20.000 shqiptarët që jetojnë në Kanada, edhe për dëshmuar atë që ne kemi premtuar në programin tonë elektoral vitit 2013, programin tonë të rilindjes, që do të ishim qeveria e parë që do të jetësonte marrëveshje konkrete me impakt direkt për emigrantët shqiptar. Ne kemi bërë negociata dhe kemi përfunduar marrëveshjen dhe ratifikuar në parlament me disa prej tyre, me Belgjikën, Luksemburgun, Hungarinë, Çekinë, Rumaninë, Maqedoninë, sot Kanadan, ndërkohë që Gjermania ka përfunduar si negociat, edhe më vjen mirë që ministri ose ministrja e radhës do të ketë mundësi që të nënshkruaj me autoritetet gjermane marrëveshjen e lidhjes e marrëveshjen e transferimit të pensioneve me Gjermaninë. Ndërkohë që jemi në raundin e fundit të negociatave me Austrinë, edhe më vjen mirë që brenda këtij viti pas Gjermanisë do të jetë Austria vendi i radhës ku ne do të përmbyllim marrëveshjen e pensioneve. Më vjen mirë gjithashtu që kemi hapur negociatat me Italinë.